A ishte e vështirë atëherë me i gjetë lojtarët, duhej me i thirr apo ata interesoshin vetë me ardhë, qysh pranoheshin? Po jo sa e di une edhe gjatë studimeve e tjerë ka pas shahista që lujshin shah, por jo që thash nuk ishin të inkuadrum në shah se kurrfarë informate s'kishin. E kështu që ne mes veti njifeshim, masnej e dishëm që edhe po luhet shahu, por ftesa për me marrë pjesë në gara nuk kishëm. E kështu që në vitin 1967 fillum disa aktivistë që di a ka nevojë me i përmend emnat. Patjetër. Abi Bashani, profesor ish i fakultetit, disa tjerë për shembull, unë isha ndër ta, Sabedin Sabedinaj, 77-ën fillum edhe u organizum, Patëm mundësi me ato mjete që kishin mbetë pa shfrytëzue, me majtë një seminar për organizator dhe gjyqtar të shahut që ma s'pari në Kosovë nuk ishte, prej shqiptarëve ka qenë vetëm Fehmi Sejdiu.